i barën e xhehenemit. Xhehenemi është i keq. Xhehenemi është i keq me e përmend, me e përshkruajt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e pashtë edhe xhenetin edhe xhehenemin. Për xhehenemi thëm ka bën shumë përshtypje. Se ishte tha pa si lloj pengese për të rande. Lirë fare. Kurse xheneti kishte pengesa. Dhe me thanë, kishte pengesa, këto hallet, këto telashet, këto problemet, që ne i zgjidhim dhe ja dalim të ndinjo, këto janë pengesat. Kur dhe më xhehenem, dhe merë vrape hodhu. Pa si lloj pengese. Problemi ma? Pra, shumë më u kujdes, se Allahu xhaleshër nuk e zbulon pa qëllim këtë sekret të njerëzve. Mos u bëj tafmaqar dhe mos duken të mira ato vepra që po i punon, po hap librin e Zotit. Hap çka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ora lejohet me e bën këtë vepra apo jo? Lejohet me ja dredhun këtij vllajt tem apo shokut, apo me ja marr atij mikut, apo me ja marr atij shtetit tjetër, kujdes. Për Zotin do shtërish dhe thuhet për faraonin, që kur ka qenë i momenti i funit që është më të ndet, se duket vetje i menshëm, sepse të udhëheq shejtani. Kur me Musën a.s. e ndoq edhe ndet, po Allah e kishte hap rrugën, e kishte bërë kështu autostradë vetëm për Musajin a.s. Edhe ky tha rrugë që ka këtu, me gjithë ushtarë mrapa. Shkencëtar i madh, si këta të soçmit. Si këta të soçmit, një lloj. Pra e vret një shtet, e shkatra, e dhuna, i bët gjitha, vepër të mirë kemi bërë, thot, heroj. Ushtarët e mi, thot, janë heroj. Pse? Po të dalësh para Zotit? Edhe ai në atë moment funit thuhet i ka thënë, au, mësaj pësa pas drejt. Po ishte vonë. Dhe me thonë, u hap rruga, e ndoqi mes detit, edhe ati nga mas i ka kalu Musa a.s. ngeli kjo të që me gjithë ushtëri këtu. Tha pasa pas drejt. Po, ju ka pas mosh bargu me ujë. Këti, kur e ka bo këtë deklarat, ka desh me besu, po është vonë. Ja. A i hershmi ka thonë, jetë një merkollaj, shpi një merkollaj, tokë një merkollaj, gru një merkollaj, burë një merkollaj, pasurin, çdo gjë. Po kujdes, se ai nuk njallë